Fare pak pensionist në Kosovë, arrinë të mbulojnë shpenzimet mujore me pensionet që marrin, ndërsa shumica nga ta nuk arrinë të përmbushin as edhe nevojat themelore të pleqërisë, e mos të flasin për nevojat të tjera. Mbështetje për pensionistët do të ishte edhe marrja e kredive, por këtë program nuk e ka mundësuar shteti për arsye të ndryshme. Zyrtar nga Ministria e Punës shpresojnë se programi kredive për pensionistët do të jetësohet vitin e ardhshëm. Ministria Punës dhe Miqenia Sociale, gjithësisht Departamenti Pensionit, në planin operativ punës për vitin e ardhshëm, për vitin 2021, një prej aktiviteteve me prioritet është edhe çështja e hartimit një marrëveshje me Bankën Qendrore, si edhe me banka tjera komerciale të Kosovës, mënyrë që pensionistëve t'ju krijohet mundësia që ata të kenë drejt në marrjen e kredive. Se pensionistët vërtet jetojnë në kushte të vështira dhe se mundësia e marrjes së kredive do të ndihmonte jetesën e pensionistëve, e thot kryetari i Federatës së Pensionistëve të Kosovës, Sulejman Meta. Do të ishte shumë ndihmë e madhe, aq më tepër kur ne si federatë edhe pensionisti si pensionist kishte me garantue për te djali, reja, nipi, mesa ose dikush, por fare nuk ka ndasht me pas ndo një garant tjetër, vetëm kanë thonë pensionisti nuk mundet me marrë pension, e kështu kredi dhe asgjë tjetër. Kryetari Federatës së Pensionistëve ka mbetur i habitur, por edhe ka shprehur gëzimin e tij kur mori vesh se ai dhe kolegët e tij pensionist mund të marrin kredi në Bankën Kombëtare Tregtare. Jo, nuk e kemi pas këtë informat asnjëherë. Në qoftë se është një mrekulli dhe është një ndihmë e madhe për pensionistë invalidët më shumë. Edhe unë që nesër kisha shku edhe isha paraqit në atë bankë për me marrë një pension, dhe ma një ndihmë materiale si kredi për nevoja të shumë ta që kemi. Aqë ma te për kërë është pandemija. Ndryshe, edhe sekretari i lidhjes së pensionistëve ka konfirmuar se nuk ka marrë asnjëherë kredi dhe nuk ka qenë në dieni se Banka Kombëtare Tregtare në Kosovë jap kredi për pensionistët. Unë e di se ekziston Banka Tregtare Kombëtare, po nuk kam qenë informuar se ata lejojnë kredi për pensionistët. Nëse ata kanë fillu me lejue, unë e kam vesh një kompliment edhe besoj që nëse nuk shkojnë me shumë atë larta që nuk ka me qenë rezik për plasimin e aty një kredive, aty një mjetër që i shfrizojnë pensionistat. Banka Kombëtare Tregtare në Kosovë është e vetmja bankë e cila ka programin e kredive për pensionistët. Pra, BKT ka filluar të ofroj kredim për pensionistët në tetor të vitit 2019. Ndonë se ka kaluar vetëm një vit nga lansimi i programit të kredive për pensionistët, zyrtarët nga BKT-ja konfirmojnë për Kosova Post se interesimi pensionistëve për kredi është i lartë dhe dita ditës po shtohet. Nga BKT-ja thonë se programi kredive për pensionistët ka procedura të thjeshtësuara dhe se mjafton që pensionistit të kaloj pensionin në BKT të ketë letër njoftim valid dhe të jetë në moshën 70 vjeçare. Me qenë se tregu i sigurimeve të jetës nuk ofron policë të sigurimit mbi moshën 70 vjeç.